Momentet më të hidhura kur e kam kuptuar diagnozën e babit është diagnostifikuar me kancer. Faleminderit edhe ka vdek nga sëmundja. Mut ku e kam kuptuar, i kam lënë gjitha, kam shkuar, nuk jam pishman për asnjë moment. Ato kohë, ato muaj, ato vite me babin nuk jam pishman për asnjë çast. Kush i ka le të kshyr aman, o jo mi kshyr, po edhe që thonë një fjalë e urtë popullore, le t'ja lën kont e le t'ja pinuq se sogajle hiç. Hiç sogajle. Përshëndetje. Mirë, faleminderit ju. Mirë, faleminderit. Për çfarë u kem? Prej Kosovës, po jetoj në Gjermani. Gjermani, të savit. Po, kom lindje më rritë atje, gjysmën këtu, gjysmën atje. Sa më konë Kosova? Shumë, shumë në mungon, sëpse kom kalu konë para luftës si studente këtu, momentit bukra, momentit hidhura, kështu që ato kujtime që t'lidhen, ndjen një nostalgjiku të është atje. Shka ndjen nostalgji për kohën e kaluar? Dashuria ka qenë ma, njës ka qenë ma dashur me zvete, kanë qenë ma të afërt, ka pas dashuri pa interes, pa hile. Qëto? A më nënë që tash dashënia u shu pak të njerës, tash duhet me interes ma shumë? Po më duke të ajo kriza, këto stresi post-traumatik që është, që ndikon kur kanë, i kanë shpëtu, i kanë bjetu luftës, fillojnë më bo ma egoista, pandemija ju ka gjithashtu ka qenë favor disa personave që ka qenë ma egoista, vetëm që është shpërfaq ma tje për tash, ja ka lënë gjoja se pandemis, edhe ku është kuj pandemija globale, ata ja ka lënë jo se po kemi dëshirë mu taku, distancën me mbajt e kështu me radhë. Që ato se ndë po më pengojnë? Po pengojnë? Po. Për vreni i dalimi ku po vjen një herë, dy herë në vjetë, këtu me qenë se dhe kom jetu një ko shumë gjatë, kom punu, këtu po e vreja dalim, e që e pak po më pengon, po më bezdis, po pes gishta me një dorë dhe asë nuk është i njejt e lërë për njerëzit. Në më thonë, si pas te, janë largu njerëzit? Janë largu, po, është kryu një ftoci, unë e vinë nga Veru i Gjermanis, në Kiel, atje kom linë, se e thashe dhe ma herët, ata njifën për ftocin që kanë. Thojnë, gjerësat të thujet akulli, të shkryet akulli, ma ndje ki me që për ton jetën. Këtu kanë fillu me gjasu njës njëjtë, ajo, aj akulli, i padukshme ato murë që janë grit, po i vrej këtu, pas luftës, pas 99-tës. A vëllën që kjo është, kjo kulturë po vjetë prej atjeshit? E kanë marë prej atjeshit kulturë? Që e thotë ftofshë? Sinqeresht, ka mujtë me ndikua dhe këta në përgjithsi miksimi kjo përzirja që ka nëtë njës nga gjithanë të botës. Veç kish me qenë mirë mos me humë, sa është diçka që na karakterizon si popull, si s'po di, nuk... A më nëgoni momentet ma të hidhura që keni pasur një jetë? Momentet ma të hidhura kur e kom kuptu diagnozën e babit. Është diagnostifiku me kancer. Faleminderit edhe ka vdek nga sëmundja. Qëto janë? Edhe ku kom hup njerës të luft 99-ën, ku kemi marrë vesh që kanë vdek. Më falë që pysë, kur kanë ndruar jetë papa? Me 31 tëtor 2018 në Gjakov. A ka qenë kjo thëmë humbja maj madhe që kene pas njetë? Po, po. Thëmë, jëmë person si, gjëman të kanë i fjallë Phoenix aste ashe si Phoenix nga hiri vetë, ku se kom pas problem, jëmë përplasë, do shta dalë të jetës më ka përplasë me ftyrë në tokë, mirë po jam ngrit. Thamë, është ai momenti duhesh më ndajt ullët, apo shtrirë, si do që t'ka përblas jeta, duhesh më ngrit prapë, me pasat dhullnet, gjithmonë e kumë pas. Mirë po humbja një personi dashur e shumë e vështirë. Se e din që ka marë fundë gjitha gja dhe jeton me ato kujtime e bukra që ki pasur atë person. Ka të në kujtime të matë bukra që ki pasur më të ndjerin, prindin tonë? Kam shumë kujtime të bukra, në atë kone jetonim këtu për shkak mos me humë gjuën amtar jetonim në Kosovë, babi vinte nga Gjermania 3-4 në vitë, janë ato kujtimet këna mërë të krejtë klasën, në qënë të nabëltore, jëmë ka flasë për Mitrovice, bam në kumbas Mitrovices, ta shka bëmburim me djallin, me lozë, atyre s'ka qenë fort, in tash me shty karocën e fëmive, jëmë ka flasën jëmë 76, dhe më thomë par një kohë bukur gjatë, e këtu gjanë atja, se tash ju mbo pas luftës, ju mbo në modernë, dhe po vje shumë një që po isha dhe babalartë, të kujdes për fmi, kështu, ma jeti ki një mërë ngishta personat që kanë qenë haptas, që kanë dale, kanë shprejat
lojnë me fëmi, kanë dalë, kanë hubë në kohë me fëmi, jo mi ndu pampersat, atje kanë qilë pelenat, këtu se andë për qëto e kam fjallën. Ashtë ma mirë kjo kohë moderne që ka artash? Adin që ka thonë, është mirë mi marë pak dëgjana për këtujt, po mësë mi arru dhe dëgjanat kalumës. Është shumë mirë që kena jetë për para, shumë mirë, veç edhe globalizimi të e, nuk është i bjerë. Ka dhe mangësi që tash vesin shumë gjana anash, këqyën i veç me fitu, me jetë për para, po zë përbon me harru që ato që tash në fillim dashnin dhe njën i tjetërit. Që e në amon, si momentet hidhura, si momentet bukura. Gjëmën të ka një fjali, thot, gëtajt e slajt, e shajt e slajt, dhimbja ndarë është gjysëm dhimbje, dhe më thonë, ko t'je në momentet fështia, du shme pas dikon afer, se ko t'je mirë, nuk kinë nështë ta nevoja dhe aqë për njës. Pikrisht, në momentet më fështira tjetës, ka në ke pasur këra? Familjen, dhe më thonë, mamin, motrat, vlezrit, djalin e kum pas e patalin atë vit kum ka vdik babi dhe bashkëshortin kuptohet. Tre muaj e gjysë e kum pas djalin, ka qenë forca e me ma madhe në atë kohë kur jenë mbi përplas me dalë këtë jetës që ishin në formën e vdekjes babit. Që ka me ndojnë për ata prind që, më thanë, fmi, në fakt, për prind që pasi që vdekjen ju binë mend, ato gjitha të më thanë që do shta nuk bëjnë shumë mirë, po me kohën kërë vdesin ata, mundohen t'i kujtojnë. Unë e kom qenë duke punu në Kosovë, e kom pas një karjerë shumë të mirë këto, e kom lënë kretë, i kom lënë gjitha për me shku mi qëndru babit afer, edhe nuk jam pishman asë një ditë. Dhe me thonë, kanë qenë motra dhe lezë që jënë kujdesin atë kohën atje në Gjermani, mirë po unë nuk e kom di që është smutë, ku e kom kuptu, i kom lënë gjitha, kom shku, nuk jam pishman për asë një moment, kom hum këdej shumë, po nga dalë, kom fillu edhe atje prej zeros, kom fillu në Gjermani, mirë po ato ko, ato muj, ato vite me babin, nuk jam pishman për asë një qastë. Se ne ku ishim dvogla, ishte për neve aty tash, ku pat nevoj, aj, ishim edhe ne për ta aty. Ama është normale, normale, falë që po ndërhy, është normale, se dhe sa, sa kishe njerën ma dashtë, në ofër, qatë minutë që pe hopshe, po të vike e ndjenja që kur nuk e bo sa o dosh me bo, po këpëton. E për ata... Ka të ndjenja ma shumë tani, pas të ndjenja. Për ata, këllumë të ata që i kanë prind, e kur të sa i kanë gjallë dhe t'i këshyren, jo mi këshyrë që tojnë në maksimum, po s'po di 24-7, bre? 24-7. A më dori që është letë me dalë hakut? Jo, hakut, që hakut prindit së një delë kur. Hakut prindit së një delë kur. Po, pilet pakten, ku zë mësë mëjshmi bo, nervëz mësë i bo. Mësë ja opresh bre kur? Kur mësë ja opresh? Se unë jëmë rritë pa babë, do me thonë, kërë më ka vdikë baba në 86, në një këmë pasë sot djali jam 6 vjetë, nëjse këj ka 5, unë jëmë rritë me nonë. Në kushte, tash po mund me marë me men në atë ko, para 36 vjetë, e tash të dhe mu nona më ka vdikë para, bile që ta në shkurti bënë 7 vjetë, falënderit edhe, une qëto vjetë i këmë bo, me idhnu se këmë idhnu kërde që ata ke që u dekë, ka ndru jetë, dhe që po thëmë, shpesh thëmë edhe menoj thëmë, jo më nuk këmë bo, sa o desh me bo. Une po që ditë na, kërë ndëgjojmë lajme, ndodha e rast, ndodhë kërë rast, ndodha e rast me non, e i re prind, e re nonën, e re babën, une që ditë na për veti. Jo që ditë na, po qaqë kur t'i shë edhe lëtë më dalin. Apo këptanë? E njeri dhe sa i kesh, nuk po deke. Kur për ndrejshin jetë, po nërë me dhonë, ej, ka darbre se s'kom bo kur gjithë që ako adesh me bo hala. Unë e shpesh hala ngaj, shpesh më dodhë, që 7 vjetë për bononat për vdekjes, të thiri nonë në telefon, adin, se ju mësu që ashtu, edhe se ju më rritë pa babë, e këm pas babë, nonë, e këm pas gjitha, gjithë shka. E përsa po të apel, kush i ka, le t'i këqyr, amon, o, jo mi këqyr, po dhe që thoj një fjale e urtë populore, le t'ja lan kont, e le t'ja pinuq se së gajle eqë. Hiqë së gajle. Se qa që kanë mi shku, kanë mi ikë, që kanë më dokë, unë e shpesh me nënë, thëmë, ka e marrë dhe në më vladit, që dojnë një fjallë dhe atë kanë tru lejlek, ata se do këtë qashto. Që kja është? Për fond, sa e din vlerën, fëmija? Prindë, ba. Këtë që mi se të mbejta është? Sa e din vlerën, fëmija? Po, prindë, ba. Ku vetë sotit? Vesh me dëgju me kom, tash nuk po mëjmë i para gjyku, ndër lidhë me këto që ta fisniku bashkëshorti,
Kur tash dikush që ka ndonjë smundje diçka, nuk është mirë para gjyku, është mirë mjaft gjatë dorën me ndihmë, se smundja e detyron mi bota gjana. Smundjet psiqike kam fjalën. Nëse është dikush që është i shëndosh pa asnjë tmet edhe sillet ashtu keq, atë mirë ai apo ajo për veti. Ma pak po ja din vlerën, është përshtypja ime sepse po i kanë gjitha. E hap gojen kërkon kët apo atë ja plotson prindi. E nuk është mirë me aplotu. Është mirë me nalonsin atyre që kemi pas, e kum pas ditë lindin, e kum ditë ma japin dhuratën. E jo tash, për shemë, po dalim shesh, kërkon djali që të unik, kërkon uniku këtë apo atë, jo. Se po të vjen keshë edhe po i shef mi tjerë që nuk i ka mundësi, të tash le të mësoj, le të adi rëndësin pak jetës, le të adi rëndësin dashuris prind dhe jo me interes. Nuk mendoj që kanë humbë, më këthyjet ato që adhash ma herët, edhe lidhja prind fëmi, fëmi prind, me shoqëri këtë humbë në familja atjerë, s'kom që kam me folë për rrethin. Në mesaj për prind? Për prind? Ko është qatë shumë më thonë për prind, në kom në anë në gjallë, e lumja unë që e kom mamin e në gjallë, dhja një randësinë, nuk kam thonë kotë para e sa është në këmbët e nanës. Duhin ma shumë, mos prit një festa se kjo lidhë shmërija në ka dalu prej popëve tjerë që kemi qema të ofërt. Mos i prit një festa, kërshëndillat, bajram, vetiri, ditë lindje më shku. Po që një telefoni kanë qëllu falas, Viber, Whatsapp. Thirë një telefon, shkoni, gëzoni, qofte edhe me një lule. Vje dhe dikun ko ishin i lullem, pra në vjerë nëse s'ki ku fa mundësie, ose mere një kafe, që të fatë mirë se është janë lirë kafet në Kosovë, mos i lani më mërzit. Shpesh e prindi nuk ka që e më mërzit të fëmion, do shta qanë heshtje, pa e pa kërkush, e nuk është mirë. Mos t'i haruj me ato që ka kam bu ata, që ka kam bu për neve. Ashtu. Një porosi, mjaftë e mirë, një këshilë për nanat. Unë shumë pata emocione gjatë intervistës. Qëta shto? Falim derit. Falim derit. Me ndjerë të shofshet. Shumë falim derit. Kalofshim mirë. Falim derit. Falim derit. Falim derit. Falim derit. Falim derit. Falim derit.